Lexues të nderuar, në numrin e ri të revistës Familja do të mund të lexoni një sër materialesh interesante nga fusha të ndryshme. Shkrime edukuese, sociale dhe informuese janë në fokus edhe të këtij numri, ku ndër të tjera mund të lexoni. Editorial: Retorika boshe e patriotizmit shqiptar. Opinion: Si ta bëjmë Kur'anin udhërufyes të jetës sonë. Në fokus: Si duhet të veprojnë prindrit që dërgojnë fëmijët në shkolla publike. Ta themi hapur: Një shtëpi e ngrohtë. Brenda familjes: 7 mënyra për të rritur fëmijë të plotësuar. Shëndeti i familjes: Disa shenja të mosbalancimit hormonal. Ndjeshmëri: Çka pas haxhit? Udhëtim: Gjirokastra, qyteti 1000 shkallëve. Kultur: Sulejmani i mrekullueshëm. Po ashtu, mund të lexoni ide interesante për arredimin e shtëpisë dhe kuriozitete të larmishme nga teknologjia. Për më tepër, ju ftojmë të shpëtoni online numrin më të ri të revistës Familja. Na ndiqni në rrjetin ton social në Facebook dhe në websajtin revistafamilja.com. Lexim të këndshëm.